Mirë, mirë kthyer tani me materialet. Do të vazhdojmë me një temë që kam përgatitur gazetarët tam për maturantët, për këtë brez të COVID-19, mësimit online dhe alarmeve për bomba. Diplomon pra mbarojnë brezi bajagi sfiduar i maturantëve, thot 4 vite me sfidat të jashtëzakonshme, maturantët gati për sfidat e radhës. Do të defilojnë rrugëve të qytetit, do të valzojnë kuadrilin së bashku me bashkëmoshatarët e tyre, në gjithë botën do të kryejë një cikël të arsimimit të tyre. Por ky brez maturantësh përjetoi shumë çka gjatë 4 viteve të shkollimit të mesëm. Pandemia me COVID-19, ora policore, kufizimi i lëvizjes, mësimi online dhe së fundmi dhe alarmet për bomba ishin sfida që padyshim kanë ndikuar në arsimimin e tyre. Po si kanë ndikuar këto dukuri në shkollimin e tyre? Maturantët e shkollës së mesme në Saraj të Shkupit flasin për televizionin ton dhe i ndjekim në vazhdim. Oh, happy day. Do të defilojnë rrugëve të qyteteve. Do të avallzojnë në kuadrilin së bashku me bashkëmoshatarët e tyre në gjithë botën. Do të kryejnë një cikël të arsimimit të tyre. Por ky brez maturantësh përjetoi shumë shka gjatë 4 viteve të shkollimit të mesëm. Pandemia me COVID-19, ora policore, kufizimi lëvizjes, mësimi online dhe së fundmi alarmet për bomba ishin sfida që padyshim kanë ndikuar në arsimimin e tyre. Por si kanë ndikuar këto dukuri në shkollimin e tyre, maturantët e shkollës së mesme në Saraj të Shkupit flasin për përvojat e tyre gjatë 4 viteve. Po, i kemi kaluar shumë bukur, kanë qenë një pjesë shumë e rëndësishme e secilit nxënës, domethënë kemi njoftuar shumë persona, jemi rritur jo vetëm në mënyrë fizike, por edhe psiqike, kemi mësuar edhe shumë gjëra të ndryshme, edhe kemi kaluar edhe pjesën më të bukur të jetës këtu. 4 vitet e juaja, mund themi se keni qenë një gjenerat që keni kaluar COVID-19 kur keni qenë në shkollë, pastaj kanë qenë edhe kohës fundit alarmet për bomba. Si keni menaxhuar orët ose si keni mbajtur ato? Po, COVID-i sigurisht që ka pasur e ka shfaqur një munges, do me thënë orët janë zhvilluar, mirë po nuk e ka pasur atë efektin e njëjtë sikur në mësim fizik, po me gjithat besoj që e kemi kaluar mirë, kanë qenë shumica orëve online, jemi munduar, ne janë munduar edhe profesorët, e kaluam mirë, alarmet për bomba në fillim pa dyshim që ishte pak si frik, mirë po pastaj më veç se u mësuam edhe e kaluam edhe atë. Do doja të të pyesja edhe për bullizmin në përshkolla, e cila po shfaqet të kohët fundit, sa a e keni ndjerë edhe në shkollën tuaj, apo a shihni dikën që bullizohet? Po, bullizmi është diçka të cilën e shohim do me thënë çdo ditë. Nuk do kisha thënë që kemi pasur rastet të shumëta, mirë po nuk ka munguar edhe tek shkolla jonë. Atëherë pasi je edhe në fund dhe ke krye shkollën e mesme, cilët janë synimet e tuaja për të vazhduar në drejtimin në fakultet? Po, unë në fakultet kam vendosur që të studioj shkenca kompjuterike dhe do të dëshiroja që të punoja si programere. Do të kishe punuar në vendin ton apo jashtë? Në vendin ton. Këto 4 vite kanë qenë shumë paharrueshme, edhe kena ka përcyer shumë mirë, edhe pse te klasa jon kena qenë shumë një klasë organizuar, kena pas momente shumë të mira, edhe besoj që do i mbaj mend gjatë gjithë jetës. Po, u kon një kohë e zorshme pak, derisa u mësum, sepse ishim, orët ishin më ngatrume, edhe nuk e kishim atë prezencën, atë qefin që i kishim shkollë, dvina, na mirë të madhi, po e ka përsi mapet. Shumë, besoj, gjithë profesorët janë mundu, e kanë dhënë maksimumin e vetë, njëjtë edhe na, normal, si gjithë gjithë shkollë, online ka pas nga tresat e veta, po e kina ka përsi krejtë të bashkë edhe profesorët, ku jena dashka, i kina bë krejtë të bashkë. Pas gjimnazit, tash dhe vazhdoj për fakultetin të kry për marketing dhe menajment. Këto 4 vitet për mua edhe besoj që edhe për se cilin maturant tjetër kanë qenë vitet më të mira tjetës edhe eksperiencat më të mira që mund të përjetojsh dhe një herë. Kur ndodhi pandemia, kena mësu online, menaxhimi ka qenë sa do pak mirë, por na mungon të ajo se kur vinë klasë, mungon të ajo klasa, mësimi për shembull, kreta.
Po, ishte pak si frik, jena frik pak, mos themi që jo, por mbaroj, shqyrë që mbaroj edhe fillum si duhet, se na edhe viti fundit edhe na mungon të shumë. Bullizëm si të si cila shkollë ka edhe të shkolla jonë, por nuk është diçka shumë e madhe. Synimet në të ardhmen njërë është për ta kry fakultetin normal, edhe të punësohëm aty ku kam dëshirune. Cili është ai drejtim që mendon të vazhdosh? Drejtimi që kam shumë qef të vazhdoj është media dhe komunikim. Shpresoj që të vazhdojmë aty tje, kështu që... I vetëdijshëm për sfidat në për të cilat kaluan maturantët është edhe drejtori i shkollës së mesme të Sarajit. Ai thotë se gjithë kjo pritet të reflektohet në studime. Kjo gjenerat kishte sfida të ndryshme. Këtu për fat të mirë apo për fat të keq kena pas edhe periudhën që quhet COVID-19, të cilët një pjesë të mësimit kanë kaluar online. Cilët për rezultatët do të flasin nxënësit më tutje në fakultet. Përposa asaj ka pas edhe sfida tjera të kohës në Republikën tonë, mirë po ne si shkollë kemi qenë të përgatitur për të kaluar këto kriza, të cilët për rezultatët edhe njërë them që do të flasin në fakultete. Alarmet të cilët ishin për bombë kohës së fundit, fatmirësi shkollën tonë vetëm një ditë ka qenë alarmume, nërsa ditët tjera kemi pas mësim, ka vijuar procesi edukativ arsim ora shtu si që duhet si pas orarit dhe planeve të tjera që ka shkolla jonë. Duke pas parasysh dhe me thonë procesi edukativ arsimor se si vijon, ana pedagogike dhe ana psikologike i apin që ndikimet mu të jenë edhe pozitive edhe negative. Prandaj, për disa raste mund të themi si janë pozitive në aspektin e IT-s, ata janë më të përgatitur duke i përdorur elementet e IT-s, ndërsa në aspektin pedagogjik ato nuk kanë mangësi, në aspektin e evoluimit të një të rriturit, të një maturantit, ato do të kenë ngecje të mututjeshme të cilët si pasoj e Covidit e problemeve tjera që kena pasur, ato do të shfaqen mututje. Mirë po, shpresoj me shkollimin e mututjeshëm ato këto mangësi do t'i plotësojnë. Këtë vit shkollor, shkolla e mesme Saraj, dhe me thënë, ka përcjell apo kanë kryer 150 maturant, të cilët kanë qenë në dy drejtime, të drejtimi gjimnazor dhe të drejtimit ekonomik, të cilët tash presin testin e maturës, me 27 maj është gjuhë shqipe dhe letërsi, dhe me 10 qershor është gjuha angleze, dhe më të tje gjendet zgjedhore dhe të këtyra projektuese, dhe në fund besoj që të gjithë do të diplomojnë, konkretisht do të maturojnë ashtu si që duhet. 150 maturantët e shkollës së mesme të Sarajit, sikurse edhe të tjerët i presin sfida të radhës. Sfida e parë ka të bëjë me provimin e maturës, por edhe me sfidat e regjistrimit dhe vijimit të studimeve nëpër universitete.